Ju shpjeguat si nisi hetimi, po për çfarë akuzohet konkretisht organizata? Ka shumë vepra penale, nuk është vetëm një vepër penale, është që nga trafiku i drogës, që nga pastrimi i parave, që nga korrupsioni në sistemin e drejtësisë, etj. Me radhë. Pra secili nga antarët e grupit apo personat të dyshuar për lidhje me grupin kanë akuzat veçanta, kështu që secili episod ka edhe personat e vetë të dyshuar. Pra nëse flasim për një person, po zëmë shemë Suel Qelën, a i ka disa akuza, po jo të gjitha akuzat që ka, pra dyshime që ngrihen bi Suel Qelën, ngrihen bi të gjitha antarët e tjerë të grupit. Secili person, zyrtar ose jo, i dyshuar si pjesë e kësaj organizate, ka vepra ose dyshime për vepra të caktuara penale. Për herë të parë, Lala, në kuadër të një hetimi të tillë me këtë karakter, ka me masë sigurie edhe dy gazetarë, Tan Hoxha dhe Elton Qyno. Kanë marrë detyrim paraqitje pra në kuadër të operacionit të sotëm. Dim më shumë se kaq? Dëgjojeni, ju e dini shumë mirë që ne të gjithë, pra ne gazetarët i njohim edhe zotin Hoxha edhe kolegun Hoxha edhe kolegun Qyno. Unë me zotin Hoxha kam punuar për një kohë të gjatë në këtë redaksi, por edhe sigurisht kemi patur debata apo diskutime për çështje të ndryshme në studio. Ai ka një karrierë gati 30 vjeçare, fillimisht si gazetar sporti dhe më pas si gazetar që ka mbuluar çështjet e kronikës së Zez. Patjetër që duke qenë koleg gazetar ndihem jo mirë sepse ne dim shumë mirë që një goditje në mesin e gazetarëve është goditje për të gjithë ne, kështu që në këtë kuptim dua të tregojmë shumë e kujdesshme në çfarë aspekti, jo për të qenë një mburoj ndaj askujt, po realisht për të kuptuar se çfarë spaku ka, si për kolegun Hoxha ashtu edhe për kolegun Qyno, dhe se si spaku lidh ata me këtë organizatë. E them këtë gjë sepse realisht spaku deri në këto momente që ne flasim, dëgjojeni, në çdo vend të botës mendoj, po kryesisht në vendet zhvilluara të Bashkimit Evropian, nëse do të kishte goditje të një gazetari apo caktim masë ndaluese ndaj një gazetari, patjetër që ka një interes të shtuar nga çdo personazh apo nga çdo qytetar. Kështu që në këtë aspekt të gjithë qytetarët apo njerëzit janë të interesuar për të kuptuar se çfarë ka ndodhur. Në rastin konkret, SPAK nuk na ka bërë me dije dhe thash rezervoj të drejtën për ta parë me shumë kujdes këtë çështje. Nuk na ka bërë me dije se cilat janë detajin specifike apo të dhënat apo dyshimet arsyeshme që SPAK ka ndaj dy kolegve. Ndër vite ato kanë mbuluar çështjet e kronikës së Zez, patjetër që një gazetar ka kontaktet e tij, patjetër që ka burimet e tij dhe SPAK do duhet më dëshmoj mua as pari në kuptimin si një profesioniste në këtë fushë, por edhe të gjithë qytetarëve, se cila është lidhja konkrete, kështu që në këtë aspekt unë do të jem pak kujdesshme për shkak edhe të punës që ne kemi ndarë, por edhe për mënyrën se si bëhet lidhja e tyre me këto organizatë kriminale. Edhe për faktin që s'ka informacion deri tani, pak në zyrtar nga në SPAK-ut apo jo. SPAK deri tani vetëm për shkak të kërkesës dhe insistimit të gazetarëve ka dërguar një informacion paraprak dhe në fund të deklaratës paraprake për shtyp ka deklaruar ose ka njoftuar që ditën e nesërme do të ketë detaje sa i përket kësaj çështje. Patjetër që ne jemi këtu, do t'i shohim hap pas hapi. Duhet kemi parasysh edhe një gjë, SPAK duhet na dëshmoj me një kujdes të jashtëzakonshëm. Dëgjoj, gazetari nuk është si gjithë subjektet e tjera, sikurse nuk është edhe i zhvishtari si gjithë subjektet e tjera, nuk mund të trajtohet çdo subjekt njësoj si tjetri, kështu që në këtë aspekt ju keni marrë kontakt me kolegët, keni pasur kontakt? Ka qenë ditën e sotme, nuk kam arritur të kem kontakt në telefon për shkak se zoti Qyno është bërë kontroll pa kolegu ditën e sotme në orët e para të mëngjesit në banesë, ishte sekuestruar në momentet e para celulari dhe nuk kam arritur të kem kontakt direkt. Në momentin që kanë hyrë në SPAK nuk jam gjendur aty për shkak se isha në redaksi, por deri më tani nuk kanë bërë një reagim, patjetër që me sa duket ata duan kohën e tyre të kenë edhe reagim sa i përket akuzave, kanë dhe avokatët përkatës, të cilët do të mbajnë qëndrimin e tyre, kështu që në këtë kuptim them që SPAK-u ka detyrimin, së pari ja detyron ligji dhe kushtetuta, së dyti edhe për shkak të opinionit publik për të sqaruar të çdo dyshim të arsyeshëm të gjithë dyshimet që kanë ndaj kolegëve. Ku i ka bazuar dyshimet dhe akuzat? Okej, është ky operacioni fundit në kuadër të zbërthimit të përgjigjeve të SKCC? Jo, këtë s'mund ta them. Absolutisht. Dëgjoj, jeni, duhet ndaj një gjë, sepse SKCC-ja, ose të dhënat e përftuara në SKCC, të paktën si pas pretendimeve të prokurorisë dhe mbetet pastaj, sepse ka një diskutim shumë të madh mes avokatësh,
nuk janë të dhëna që qëndrojnë të vetme në një çështje penale. Pra nuk mund të marrësh një bisedë mes dy njerëzve ta përdorësh si provë në gjykatë. Patjetër që ato duhen kryqëzuar me të dhëna. Ka qëndrime të ndryshme të avokatëve për këtë çështje, çështja është aktualisht në gjykatën kushtetuese. Kështu që ai është një proces që është duke vijuar, por jo gjithçka vjen nga SKAI CC-ja. Domethënë, SKAI CC-ja mund të shërbejë si një burim dhe juristët thonë mund të na sqarojnë si një indicie për të orientuar hetuesit apo prokurorët drejt një çështje caktuar apo drejt një vepre caktuar penale, por patjetër që duhet shoqëruar që të shkojnë në gjykatë dhe një prokuror të kërkojë një masë sigurie ndaj cilidoh person, qoftë ky politikan ose jo, qoftë ky kriminal ose jo, qoftë ky gjyqtar apo ish gjyqtar apo punonjës policie ose jo, duhet patjetër që të ketë disa dyshime të arsyeshme bazuar në prova që nuk mund të qëndrojnë vetëm në disa komunikime. Kështu që ndaj them që sidomos në rastin e kolegëve gazetar, SPAK-u ka detyrimin të na tregoj dhe të bëj transparencë, sepse kjo është një çështje sensitive, është një fije hollë që ndan profesionin dhe duan të dinë në fund fare se çfarë ka ndodhur dhe çfarë është ajo që nuk ka shkuar në rastin konkret.